Ejani mua së bashku të shikojmë se çfarë kam blerë unë ke DM-i. Në kohë që do vendos qesen këtu poshtë, se është duke bërë atëherë shumë zhurmë, nuk do që të shqetësoheni. Pra ne po vendos i këtu poshtë edhe nxjerrim së bashku produktet e mia që i kam blerë unë ke DM-i. Kam vendosur mos të lej qesen poshtë për arsye se nuk do të ulem gjatë gjithë kohës, ndërkohë i vendosa këtu, kështu që do i filloj direkt të kap gjërat që kam blerë unë sot ke DM-i. Gjëja e parë që kam blerë është kjo Schwarzkopf Gliss për flokët. E përdor shumë, kam shumë vite që e përdor, me thënë drejtën, bën flokët shumë shumë të shëndetshme, edhe e përdor edhe për qunin, ndërkohë që quni është këtu mbrapa. E kam blerë një conditioner nga Glissi dhe kjo më pëlqeu pak. Për ne kështu thash unë pse mos të marr. Mora shumë conditioner, me thënë të drejtën. Mora letra të lagura, të hequr make-upin. Atëherë mora edhe një tjetër, atëherë mora dy, nuk e se mora shumë, thash. Edhe mora edhe këtë tjetrën Glissit që është për flokët, një fjalë, një herë në ngjyrë të gjelbërt, edhe një herë në ngjyrë pink. Edhe mora edhe një conditioner nga Balea që është Ultimate Volume Spülung, që është kështu. E mora ta testojmë se kam përdorur, se kam provuar këtu. Edhe kështu që mora dy copa nga këta. Po. Thash, jam një njeri që shikoj vetëm më shumë ke pako, si është pako, ngjyrë roz, është pink, edhe kështu që jam shumë e fiksuar. Mora atëherë ke Rossmann, me thënë të drejtën, në herë në fundit, e kam parë që ka dalë ke TikToku dhe mora këtë Intense Moment që është body spray, është ngjyrë lila, ka të verdhë dhe ngjyrë blu, po kjo ka një erë fantastike. Me thënë të drejtën, kush njeh videot e mi e din që unë kam fiksim shumë Brazilian Crush, në fjalë ajo numër 68, po kjo është bërë origjinal si ajo. Atëherë, mora një make-up nga Maybelline Superstay. E kam parë keni këto TikTok tjere, edhe më thash unë pse mos e testoj, edhe numri 128. Dhe më thënë drejtën, këte mund të sugjeroj me vërtet se është shumë shumë e mirë. Mora dhe dy për skin care-in. Këtu në Gjermani janë shumë shumë të mira këta. I herë këto, kjo që të pastron poret edhe që ke lëkurë të ndryshme, edhe të përdorësh 4 herë në javë. Do thot unë e përdor gjithmonë në mëngjes edhe po mami, runterladen. Okej. Edhe sot mora këtë tjetrën ngjyrë blu, tash ti kem të dyja, pse jo? Po. Edhe së fundi, se po e gjatë shumë këtë videon, letrat e lagura për të hequr make-upin. Kaq kisha. Bye!